Pa dhe siglën në lidhje me festivalin Othello, që do të filloj të hënën, dhe besoj që Hajdar Hajdarin, ose Dalin si që njojim, ne kemi në linë Skyping nga Gostivari, për të folur pakës më shumë rreth përgatitjeve. Dali, si shkon të rima tani? A jemi gati për të hënën? Ne jemi gati, gjithë shka besoj se është okej, okay, nuk kemi asë një problem, jemi në regull, a dhe besoj që janisim sëmbari. Si gjithë një, apo jo? Po. Tashmë jemi në është bërë rutina, jo, dhe sikur po e bëjmë pas një problem. A ka ndonjë risi si vjet? Më duket vetëm një antar juria apo gabim e pashur në këtë sigle? Ajo ishte vetëm prezentimi i Sibelit. Sibel Avdiut, çdo antar jurie ka nga një prezentim veç e veç. Do me thënë unë rastisht pas ka marrë vetëm Sibelit. Kush janë tjerët atëherë? Është Sibel Abdiu, që e pa më është Daria Rizova, dhe është Afërdita Nuhi, Jonuzi. Aha, do me thënë këto janë antarët e juris. Nërsa shfaqet paka shumë, mund të risjellim edhe njëherë nëse ke mundësi për të gjithë teleshikuesit. Cilat vende marim pjesë? Po, do të fillojmë me teatrin e Tetovës, edhe nëse juria ma lejon, mund të shfaqim edhe këtu si flera. Do të fillojmë me Dredhit e Patukut, me regjitër Kushtrim Bekteshi dhe autor Gjergj Fishtës, teatri i Tetovës. Do të vazhdojmë natën e dytë me teatrin eksperimental nga Tirana, me regji dhe autor Endri Qela. Në natën e tretë kemi teatrin e dramës me shfaqjen Parovi nga autor Ana Ristoska Terpenoska dhe regji Ivana Angelovska. Natën e katërt e kemi, dhe kjo është risia, prajtë parë tek ne po vjen Teatri Kombëtar i Sarajevës, me shfaqjen Jeda një Muhammed Ali, me regjitë Dino Mustafiq dhe autor Almir Imshirevic. Natën e pestë e kemi teatrin e Thesalis Larisa nga Greqia, me shfaqjen Burka e Medeas, me regjitë Kiriaki Spanou dhe autor Andreas Flourakis. Dhe natën e fundit e kemi teatrin Adriana nga Ferizaj, me shfaqjen Fluturimin Bifolene Gjyqes, regji Erson Zymberi dhe autor Dale Wasserman. Këto do t'jenë paka shumë programi. Ndërsa Dali ti e menageri mëj miri në një festivali që kam parë në njerë. Tash nuk ta konta lëvë dërë vetën, po ashtu... Ama perfekt i bëm të punë, sinqerisht e kam, sepse nuk u dukte shumë profesional kjo që i prezentove të gjithë afishët e shfaqeve që do luan në Gostivar, apo jom? Po, duke në gjekë emisionin që kishe dhe misafiren, për këtë muaj në rost, që i thënë, unë e kisha pako që të pregaditem për të dalë sa më bukur kjo i prezentim, sepse edhe kjo është pjesë e marketingut. Pa tjetër. Tani më tuaj diçka, shfaqet do fillojnë për afërzish prej orës 20, nëse mundat i përcjellit të gjitha. Po. Gjdo natë do tjenë nga ora 20 në Qendrën për Kulturë në Gostivar, hyrja është falas. Ndështë do të fillojnë të hënën një 10 minutë, 20 minutë më herët për shkak të hapjes, për nuk do të zgjasim shumë. A keni protokollin tashmë si do jetë hapja, qatë do ndodhë? Po, për këtë edicion e kemi tëftuar speciale aktoren Sabina Memishi, e cila do tjetë pjesë e ceremonisë hapjes. Kemi kryu një farë koncepti pak më ndryshë se gjdo hapje standarde festivaleve, nuk do të bëjmë monotone dhe nuk do të zgjasim shumë. Do të thuen ata që ka duhet thuen dhe do të fillojnë shfaqje sepse fundja atët pa i publik vjen për të pa shfaqje. Do me thënë, do jetë pakës më ndryshë, po jo? Po, ideja është tash në gangel veç realizimit të shohim se si do të dalë dhe si do të... Të gjithë Gostivarasit, po jo vetëm, juftoni sigurisht publiket dhe nga qytetet tjera, jo vetëm Gostivarja, po jo. Normal. Janë ardashës njerëzit atje në përgjësia, po jo? Për cilin, si ka qenë përvoja me edicionet tjera ato Othellos? Janë tepër ardashës. Gostivari ka publik dhe jo rastësisht, nëse këthehemi në gjën nga edicioni par, e shofim se... Qëri edicion në radhë është dalje? I teti. Do me thënë edhe pak bën një dekad dhe dëshmojt i sukses shumë.
Edhe pse tashmë besoj që është dëshmuar i suksesshëm për vite me radhë. Është dëshmuar i suksesshëm, po kjo është pak edhe punë. Që nuk është se edhe mbaret shumë nga nesër, ne dëshirën gjithmonë kemi që të gjithmonë nga financat, apo jo? Kësaj radhe si ishte, më mirë, më keq, si ishte me financat? Po, ajo që ndronë në atë si zakonisht në standarden, po presim edhe sponsorët jashtëm, këtë vit është ka interesim edhe nga komuna, e shohim se ka më shumë interesim se viteve. Dhe sa e di, ju keni buxhetin më të vogël për këtë festival, nga gjithë festivalet tjera, nëse nuk e kam gabim, apo ja? Apo Tetova e kishte? Tetova e kam, duket se më... Më të voglin, ju pas Tetovës jeni. Po. Po me gjitha të ja dilni të mbani festivalet, kjo ka rëndësi në fund të fundit. Dilni të bëni fest, njerëzit i keni. Po, ne ja kemi marrë dorën, stafin e kemi të mrekullueshëm, teknikisht jemi okej. Këto procedurat pastaj ka Berati si producent, akomodimet e këta tjera, të i organizojnë. Kemi mbështetje edhe të jashtme, kemi mbështetje nga Qendra për Kulturë të këtë vit. Shfaqja dënuar në Qendrën për Kulturë të gjitha, apo jo? Po. E shohim këtë vit edhe angazhimin e komunës, pak janë më të interesuar se viteve tjera. Shpresoj të rritet interesimi se fundja ky është festivali i Gostivarit, nuk është personali jon. Po, patjetër. Dhe kështu gjallërohet Gostivari, apo jo? Kështu që po. Me kulturë, me art, me teatr. Kto janë ato që e mbajnë e thyen atë monotoninë e përditshme që kemi këtu në Gostivar. Besoj se do ta mbajmë, ne jemi për ta organizuar, ne jemi për ta bërë edhe një dekadë, dy dekada, tre dekada. Pas shfaqjeve do ketë muzikë, do këndosh dalje apo jo? Se s'na e the këtë më të rëndësishme. Patjetër. Ju ti edhe din se gjithë shumica aktorëve din edhe të këndojnë, atë mjafton pas përfundimit të shfaqjes në ato darkat që i kemi, mjafton një gitarë aty në mes. Dhe dali tjetë aty dhe gjithë shka është në rrëgjë. Paron procedura. Filon festa. Të falenderojmë shumë për kohën që ndave për të na informuar lidur me festivalin. Në fund, nëse dëshiron të falenderosh dikën nga ata që kanë qenë më shumë të angazhuar rreth festivalit, duke filluar nga vetja, mund t'ja fillosh. Po, përshëndes, pa tjetër, Beratin Argjendin, ata e kam barën më të madhe dhe ato fillojnë që nga janarit që të miren me këtë procedurë, ndjekin shfaqje këshu me radhë, e Burhanin profin i cili i bën këto dizajne që unë i prezentoj, Gjorgjin gjithashtu aktorin i cili ndimon Beratin dhe Argjendin rreth trupave dhe aktorve tjerë, dhe gjitha ta... Vulletar, ka që do presin njerës këshu? Keni bërë në një? Ka. Ka, të rinë të reja të Gostivarit. Të rinë të reja që vinë, me duan teatrin, kujtesen për ato protokolle që gjithë shka të kujtë. Edhe pse hyrja është falas, po, duhet kujdesemi sepse ka shfaqje të cilët nuk rekomandohen për fëmijën në moshën 16 vjeçare. Cilat ishin të shfaqje që nuk rekomandohen, apo i keni me pulë këshu, apo? Në tregojnë zakonisht, sepse unë realisht përveç shfaqjen e kushtrimit këta tjera nuk është se i kam parë, po shfaqje kushtrimit nuk është me pullë kuqja, është e mrekullueshme, është gjegnisht. Është papullë, është gjegnisht. Duhet të koncentrohen pak më mirë publiku që ta kupte gjegnisht. Jo, me qëllim unë e përmenda këtë me pullë, se sigurisht ato do kënë më shumë publik në fundë. Publicitetin edhe ne kemi do shumë mënyra si bëjmë publicitet shfaqeve. Apo? Falenderit shumë. Falenderit shumë, ishte kënaqësi dhe falenderit për mundësi. Urojmë të ketë sukses edhe ky edicion, edhe natyrisht që të ketë, pas këti festivali që ndronë një menager marketingu si ti dhe një grup që përmende më herët, i përshëndesim dhe i falenderojmë të gjithë dhe i ftojmë të gjithë Gostivarasit dhe gjithë njerëzit tjerë, qyteteve tjera, të shteteve tjera, do me thënë që të përcjellin këtë festival, sepse Gostivari ka shumë pak ngjarje kulturore dhe natyrisht që duhet. Tani nuk e them këtë për të keq, por natyrisht që duhet mbështetur. Ishte koma par Panairin e përcollëm atje, tash festivali do ketë ngjarje të tjera në vazhdim, qendra për kulturë shumë aktive, biblioteka atje po ashtu, kështu që vazhdoni të përcjellni të gjitha ngjarjet me sa mundeni, me sa kohë të lirë që keni.